Kalimi në për qendrën e Pejës është bërë i vështirë. Komuna që nga qershori ka filluar i ndërtimin e sheshit në Natërez me qëllim të shtrimit me kaldrëm, por ka 2 muaj që puna këtu është ndalur. E pushteti lokal po akuzohet për mos transparencë në këtë projekt. Arsye është neglizhenca pa planifikimi, dhe këta fillojnë të arsyetohen jo publikisht, por arsye se duhet të potencohet që asnjë procedurë ligjore për fillimin e realizimit këtu projekti, ky pushtet nuk i ka përmbajtur. Kjo u mohua nga komunarët që treguan edhe arsyet për ndërprerjen e punimeve tashë 3 javë. Kjo vepër parë ka qenë si arsye e festës së miqësisë, ka qenë kërkesë e anëborit. Këto 2 javë tjera, kompania cila është e kontraktuar ka ikë në pushime. Qeku shtoi se javën tjetër do të nisin punimet, ndërkundaj pushtetit lokal ka reaguar edhe shoqëria civile në Pej. Zakonisht kompanitë të cilat janë serioze, sidomos për momentin me një investim tepër kapital sikur është ky qendër, do të duhet të jenë kompani tepër të përgatitura që do të duhet punonin natën. E pejanët vlerësojnë se zvarritja punimeve u bë për një tjetër arsye. Si të bëni pas zgjedhjeve që kanë më i prishin rrugë veç për me i fitu votat me votu qatë parti që është në pështet. Janë që do ditë që veç është tu përmend pas zgjedhjeve, mua të përkonë dhe jo, që të pëtë gjaja që përdoj me punu diçka. I gjithë projekti për rregullimin e sheshit ka vlerën e 520.000 eurove dhe është para partë të përfundoj për 180 ditë pune.